vita e parë kryen pranu këtu ka qenë më dërtit, është e pa arrushme. Aspirata ime është të jem mjekë në të armen, që t'i shërbej vendit për arsye se kemi mjaft shumë nevoj. Nuk është që hyrja në shkollën e mjekësisë ose ndjekja e mësimeve në shkollën e mesme të mjekësisë të jep përparësi në pranimin në fakultet. Të nxënës janë pak a shumë të diskriminuar në aspektin e regjistrimit në nivellet më të larta, për fakin sepse kanë deficit në lëndët, si të mos në lëndët si cilat janë bazë në testin pranus. Shkollat e mesme të mjekësisë dhe duhet të kishin një trajtim më ndryshë nga shkollat tjera profesionale. Kjo është Ariana Gashi, nxënëse e shkollës së mesme profesionale të mjekësisë Dr. Ali Sokoli në Prishtinë. Ndonëse është e profilizuar në drejtime mjekësore në shkollimin e mesëm, ajo nuk e ka asnjë përparësi për të regjistruar në fakultetin e mjekësisë në Universitetin e Prishtinës. Madje, në raport me drejtimet e tjera, këta nxënës janë të pabarabartë pasi disa lëndë shkencore i kanë me numër më të vogël orësh se sa ata të shkencat natyrore. Dita e parë kur jam pranu këtu ka qenë në të vërtit është e pa arrushme, se ka qenë diçka që kom dashur shumë, edhe me një herë kona e si më të hapë një dirë edhe me vazhdu ëndrrën që pëdën me realizu. Ariana ndonë se ndjek drejtimin e stomatologjisë në këtë shkollë, përveç mësimit teorik, përgatitet edhe në pjesën praktike të punës teknike. Ajo kishte ëndrruar që të përfundoj fakultetin e stomatologjisë dhe të bëhej një dentiste. Por, kjo ëndrrje Arianës ka filluar të zbehet. Megjithse nuk ka asnjë përparësi për të regjistruar në drejtimin që synon, ajo pas përfundimit të shkollimit të mesëm, ka një përparësi karshi moshatarëve të saj që kanë ndjekur gjimnazin. Pas përfundimit të shkollës së mesme, mund të përfundoj stazhin më një herë dhe të kryej provimin shtetror në Ministrinë e Shëndetësisë dhe të licencohet si teknike e stomatologjisë. Pas kësaj, aja mund të punësohet qoftë edhe në institucionet publike, ndonëse ka vetëm shkollimin e mesëm. Do më thënë gjithmonë e ke po vitin që ka më bu stomatologe dhe me njëherë i ke rrit ato shprisat, i ke rrit prishmërit edhe ke prit prej vitës shumë a shumë. E kur vjen klasë 12 dhe është që që nga diskutabile, a mund është me pranu a jo edhe e menon në është nga njëherë edhe nga opcion të dytë, dhe bën mund një keqë. Politikat e arsimit në Kosovë kanë zbehur ëndrën e vajzës së re dhe moshatarëve të saj. Si shkollë e mjekësisë profesionale që është gjithë e kemi që është një hap ma ofër me fakultetin e mjekësisë dhe me realizimin e ëndrrës tonë. Edhe kjo ka qenë synimi kryesor pëse kam marrë në shkollë këto. Pasi kam fillu mësimin këto dhe i kam pa disa probleme që hynë në kuadrë kësaj shkollë, e kam pa që nuk është në fakt që ajo që jemi një hap ma ofër në këtë aspekt, sepse organizimi i orëve në biologji edhe në kimi, dhe më thënë është i mangët. Ne këtu në shkollë profesionale kemi një orë biologi, një orë kimi në dy vite dhe në vitin e fundit nga dy orë, që dhe më thënë nuk është e mjaftueshme që na me ju nështru një testi ku kemi të bëjë vishë me biologi dhe me kimi. Test pranus që e kemi me kalu për me ju pranu në fakultetin e mjekësisë. Edhe kjo neve na penalizon automatikisht krahas gjimnazeve natyrore të cilat i kanë ma shumë se 2 orë, i kanë 3 mbrana javës për 3 vjetë. Edhe dhe më thonë nuk e kemi po që kemi edhe mangësi të cilat me të vërtit na pengojnë në këtë rukëtem. Dhe më thonë, vetaj fakti që kemi vesh një mantil për 3 vite, jemi ma ofër edhe dhe më thonë edhe doktorat i kanë një qaste ma ndryshe dhe ma ndej një huritë, e qasin me pacienta, ne mësojmë si në edukim shëndetësorë dhe në kujdes shëndetësorë, qasin me pacienta, ma ndej krita të bohën bashkë dhe në qisin ma për para dhe në nabit me një nivel me studentat e vitit partë fakultetit. Sa ata që vim për i gjimnazit, mësojnë vitin e partë që ato që ne i kemi mësu këto 3 vite. Edhe jemi dikon me një nivel të njëjtë.
Mantela dhe papuqet e bardha janë uniforma identifikuese nxënësve të kësaj shkolle. Uniform kjo që identifikon dhe punonjësit shëndetësor. Edhe pse qysh në moshë të re, u orientua në drejtimet mjekësore, Arjeta nxënëse infermierisë përgjithshme. Nuk e dinte se çka do të shkaktonte pa barazin ndaj saj dhe shokove të saj që kishin për qëllim të regjistroheshin në fakultetin e mjekësisë. Aspirata ime është të jem mjekë në të armën, që të shërbej vendit për arsye se kemi mjaftë shumë nevoj. Para se të pranohem këto, apo të konkuroj si një kandidate këto në shkollën e mesmit mjekësisë Dr. Ali Sokoli, kam pyetur persona të afërm për lëndët të cilën do të shtjellojmë. Më kanë treguar se lënda e kimisë dhe biologjisë është mangësi, por sa i përket lëndëve profesionale do të jemi mjaft mirë përgatitur si nga praktika ashtu edhe nga teoria. Kjo është një problematikë mjaft e madhe për mua dhe për kolegët e mi, për arsye se neve na duhet të ndjekim kurset private në mënyrë që të kemi pra përgatitje shtesë apo të barabartë me ata të gjimnazeve, në mënyrë që të jemi të barabartë në provimin pranues të mjekësisë. Këto kur kam ardhur, kam menduar që shkolla e mjekësisë ka gjithmonë përparësi, në fakt më ka dalë kundërta. Unë mendoj që nëse provimi pranuesave, pranimi në fakultet është bazuar më shumë në lojën mjekësore, edhe në informacionet mjekësore që ne i kemi, na kishim pas shumë më shumë përparësi edhe kishim treguar veten sot aftë jemi edhe çka kemi përmbledh për këtyre 3 viteve që kemi kaluar në shkollë profesionale mjekësore. Edhe unë mendoj që është përparësi edhe na kishte dhënë shumë më shumë mundësi që me shpreh veten fakultet. Po momentin që neve na penalizohet automatikisht pranimi në fakultet, na nuk kemi mundësi me u zgjeru mandeja dhe me i shfrytzu këto dituri që i kemi marrë prej shkollës. Edhe një nxënësa që masi se kanë vazhdu fakultetit nuk e më pranu qatëve që kanë provu, nuk e kanë vazhdu mandej hiq mjekësin. Sa do që e kanë doash, dhe më thonë e kanë humë vullnetin që me vazhdu, sepse e kanë po që për qatëve që kanë pauzu, kanë ndru drejtim, edhe kjo është një humbje shumë e madhe, se ka nxënësa shumë të mirë që kishin ujtë me jabë 100% edhe me qenë me të vërtit një kuadër shumë profesional. Edhe atë bazën e kemi, dhe më thonë bazën stomatologjike, unë për vete e kam, ku e njohë dhambin edhe i njohë të gjitha e shtrategojës edhe këto, që nashta në shkolla gjimnazën, natyrore nuk i cekin edhe nuk kanë ide për to. Edhe në shëtë që kjo është si për parësi, po neve nuk është që për pranim nuk është që na jep nai shtytje, më i më thonë. Ama vetën e shoh që i njoh, do të thonë dhëmt edhe më nashta me punu si të përfundoj shkollën si asistente me hyjse teknike, po për vazhdimin e fakultetit është nuk është edhe aq. Shkollat e mesme profesionale të mjekësisë janë të dizajnuara që të nxjerrin profesionist shëndetësor për tregun e punës, siç janë infermierët, teknikët e stomatologjisë, teknik farmacist dhe drejtimet e tjera profesionale mjekësore. Këto shkolla edhe pse nuk e kanë të ndaluar aplikimin për në universitet, pranimin në të e kanë të vështirë për shkak të kurrikulës mësimore që ndjekin këta nxënës. Kjo shkollë plan programin mësimor e ka të bazuar në lëndët profesionale, duke ndjekur edhe lëndë të përgjithshme. Ndërsa për pranim në fakultetin e mjekësisë, lëndët shkencore janë ato që kërkohen për plotësim të pikeve të nevojshme. Këto pikë zakonisht i plotësojnë gjimnazet natyrore. Po thuaj se të gjithë nxënës që vinë në shkollën e mesme mjekësisë nuk vinë me synimin që të mbesin teknik profesional. Edhe pse shkolla profesionale konsiderohet shkolla e cila pas përfundimit ata dalin në tregun e punës, por synimi i të gjithë nxënësve është që të kryjnë edhe shkollimin superior. Me tekst të veçantë, shumica prej tyre kanë orientim ka drejtimet e mjekësisë, e që në fakt neve pak na brengos fati se një numër i tyre nuk kanë mundësi që të regjistrojnë. Për kundër asaj që tek ne vinë nxënës elit, po që paraqitet një problem që për neve është shqetësues. Realisht, kur vinë nxënësit e mendojnë që është përparësi në regjistrimin e fakultetit mjekësisë. Në fakt, për t'i informua dhe nxënës, ndoshta dhe publikun komplet, nuk është që hyrja në shkollën e mjekësisë ose ndjekja e mësimeve në shkollën e mesme të mjekësisë të jetë përparësi në pranimin në fakultet. Në fakt, nxënësit i kemi në disbalans, ose janë të pa barabartë, kur dalin tek testi pranues, pikrisht për shkak të lëndve në të cilat testohen,
që në shkollën profesionale, në shkollën ton, faktikisht janë lënë me fond deficitar. Në krahasim ndoshta me gjimnazet, në që se bëjmë një krahasim të tillë. Fondi i orëve do thot për vit është në landën e kimisë dhe biologjisë 2 në klasën e 10, ndërsa nga 1 në klasën e 11 dhe 12. Tash mund të lëviz pak varësisht edhe prej profilit për cilin po flasim, në raport kur i krahasojmë me gjimnazet, për shembull që kanë fond prej 4 ose 3 orë për këto 2 landë në të cilat do të testohen për pranim në fakultet. Edhe fakulteti i mjekësisë përmes një emaili ka konfirmuar se nxënësit e këtyre drejtimeve nuk kanë përparësi në pranim në fakultet, kundrejt nxënësve të gjimnazeve. Ata megjithatë nuk kanë cekur se nga cila drejtime të shkollave të mesme ka numër më të madh të studentëve që pranohen në këtë fakultet. Për të kandiduar për pranim në mjekësi të përgjithshme, stomatologji dhe farmaci, kandidatët që kanë përfunduar shkollën e mesme të mjekësisë nuk kanë përparësi, ndërsa për fizioterapi dhe infermieri është kusht që kandidati ta ketë të përfunduar shkollën e mesme të mjekësisë. Njohës të çështjeve të arsimit në vend tregojnë që i kanë evidentuar probleme të tilla që këta nxënës i kanë. Ata mendojnë që shkollat e mesme të mjekësisë do të duhet të kenë trajtim të veçantë e po ashtu të rishikohet kurikula shkollave të mesme profesionale mjekësore. Për praktikave që i kemi parë dhe statistikave të fundit, kemi parë që viteve të fundit mbi 53% e nxënësve në arsimin fillor të mesëm janë drejtuar në institucionet e arsimit privat. Vlen të theksohet këtu se një numër më i madh i tyre është në drejtimet e mjekësisë që ju e përmendët. Kemi parë shumë raste dhe në bazë të hulumtimeve tona, kryesisht drejtimet e mjekësisë të shkollave të mjekësisë profesionale kanë më pak lëndë në drejtimet biologji dhe kimi, dhe rrjedhimisht nxënësit detyrohen që pa dashje të orientohen në gjimnazet natyrore dhe që të marrin sa më shumë lëndë, që të marrin sa më shumë njohuri në këtë lëndë, dhe kjo të jetë përparësi për ta në fakultetin e mjekësisë, ku këto dy lëndë janë edhe kriter kryesor për pranim. Do të thonë tesi për pranim në fakultetin e mjekësisë ka më së shumti pikë dhe më së shumti pyetje rreth këtyre dy fushave. Këtë na kanë verifikuar edhe vetë mësimdhënësit ku si pas tyre vetë nxënësit kërkojnë që të ketë sa më shumë lëndë të biologjisë dhe kimisë në mënyrë që ata të përgatiten në shkollat e mjekësisë profesionale, por edhe vetë nxënësit që i kemi intervistuar gjatë hulumtimeve tona. Kemi po që shkollat tona, kurikulat tona të mjekësisë kanë një disbalans me kurikulat jashtë në Gjermani dhe në vene tjera. Një mungesë e orëve praktike ka qenë shumë e theksune, mirë po edhe disa lëndë tjera që janë lëndë nështë ma akademike, si kurse veç e përmendet kimin, biologjin, këto kanë mungu në kurikulat e tyne. Normalisht që kurikulat do duhet të rishikoheshin. Në Kosovë ekziston, dhe me thanë, ka filluar dhe procesi i akreditimit të shkollave profesionale, edhe që për se cilin profil do të gujt kishim standardet e profesionit dhe kurikulat të bazoheshin mbi këto standarde. Pavarësisht kësaj, në shkollat profesionale duhet rishikim i kurikulave në periudha shumë shpeshta, sepse po ndryshojnë, dhe më thanë, tregu, zhvillimet, ndryshojnë. Të plotësohet me këto lëndë që të kenë më lehtë ata që dëshirojnë progresimin, pra avancimin e tyre drejt fakultetit mjekësisë, drejt universitetit, që të ketë më shumë plotësohet edhe këto lëndë të cilat janë mungesë për momentin. Vështirësi që ka në mësimdhënie në lëndët e biologjisë për shkak të numrit të ulët të orëve, i përmend edhe Besnik Shabiu, profesor i kësaj lëndë në shkollën e mesme të mjekësisë. Fundi më i ulët i orëve nëpër gjimnazin më i ulët është 3 orë në javë, ndërsa te ne e kemi 1 orë në javë fundin më të ulët të orëve, do të thotë një diferencë jashtëzakonisht e madhe kur e krahason mandej me numrin të orëve të javëve, muajve, sepse kur mblidhen përgjithësi ekziston një mungesë e jashtëzakonshme ose një disbalans shumë i madhë ndërmjet në këtë rast gjimnazeve natyrore, që cilat janë edhe në këtë rast shkollës mesme të mjekësisë. Andaj, fondi ndoshta më i ulët që mund të konsiderohet do të ishte 3 orë në javë për klasat të cilat ne i kemi,
E fatkeqësisht fundi është shumë e ulët se kaq. Terminologjia mjekësore e cila mësohet në shkollën e mesme të mjekësisë dhe njohurit në këtë terminologji të cilët i marrin nxënësit besoj që janë në një pozicion shumë në avantazh se sa nxënësit e shkollave të tjera, duke absolutisht duke mos neglizhuar angazhimin dhe punën e gjitha shkollave të cilat bëhet në nivel vendi, megjithatë duke pasur që drejtimi është i sakt, nxënësit përgatiten për profile mjekësore, po besoj që janë shumë të njohur me terminologjinë mjekësore dhe këta nxënës shumica prej tyre kanë aspirata, ne diskutojmë me ta fillimisht kur vijnë, a keni aspirata për të ndalur në drejtimet përkatëse, në klasat që ne jemi tash, këta janë tek ne laboratorit mjekësor, një pjesë e madhe e tyre mund të marrin absolutisht të kalojnë menjëherë në tregun e punës së teknik të laborantit, megjithatë duke pasur parasysh që janë nxënës elit, shumica prej tyre pretendimet i kanë që të vazhdojnë edhe në studime shumë të larta, mos ndalen vetëm në nivelet bachelor. Kështu që duke pas këtë fakt përpara, këta nxënës do të më pas shumë më tepër përparësi, edhe nesër mos ketë nevojë që të ndihen të mangët kur paraqiten atje në testet edhe në provimet pranuese. Kërkesa është shumë e mirë. Un jam pro asaj. Pro asaj që nëse edhe është një fat i mirë kur ka nxënës, kur ka fëmijë që interesohen për lëndë të shtuara, për numër të orëve më të madh, për mos më shkuën në kurse private, që është ndoshta edhe në aspektin financiar është një borë për familjen, për prindrit, se dikush i ka një fëmijë, dy fëmijë dhe tre fëmijë, për më shkuën në, edhe në sistem arsimor publik ose privat, pastaj me fillu edhe me pagu edhe kurset, është një borë e madhe për tyne. Mirë po, çka është pozitive është e mirë kur këta fëmijë, kur këta nxënës kanë dëshirë, mu përgatit sa më shumë dhe sa më tepër. Ne, dhe sidomos sistemi i arsimit, shteti, asnjë shtet në botë nuk ja ndalon. Përkundrazi, duhet t'ja lejoj fëmijëve që të kenë edhe lëndë më tepër, edhe numër të orëve më tepër. Është një fat i mirë kur ka si fëmijë të interesuar për këto kërkesa, për këto gjëra. Mungesa e kuotës së orëve në lëndët shkencore në planin e arsimit të përgjithshëm i bën këta nxënës që të kërkojnë edhe alternativa shtesë me shpresën e vetme që do të mund të pranohen në fakultetin e mjekësisë. Kur flasim atëherë për lëndën shkencore, kur flasim për kiminë dhe biologjinë, neve normalisht na duhet me e shpenzu tollat tona në mënyrë që me siguru pra shkollimin e njëjtë me ata të gjimnazeve. Përveç kësaj, neve na duhet edhe me humb kohë për arsye se dy herë në javë nga 1 orë gjysmë, cilën pra e mbajmë kiminë dhe biologjinë, atëherë për neve është shumë, si ngarkesa që është psiqike, ashtu është ngarkesa fizike, për shkak se kemi edhe mësimin cilin e vijojmë në shkollë, gjithashtu edhe kostoja është goxha e lartë. Është pak a shumë edhe humbje kohë, sepse ne nxënësit nuk mundemi më përgatit për teste që i kemi në shkollë, sepse humbim kohë edhe në përkurse, dhe kjo do më thonë apengon që më përgatit sa më mirë në teste. A ka shumë nxënës shkollës që gjithë? Po, mundemi më thonë që ma shumë se gjysma e klasës ta marim pjesë në përkurse, gjithashtu edhe nga e gjithë shkolla, klasët të mdhejta marim pjesë. Ndjekjen e kurseve nga ana e nxënësve e konfirmon edhe profesori i tyre. Interesimi më i madh i nxënësve që bëhet për të regjistruar në shkollën e mjekësisë është që pjesa dërmuese e tyre kanë interes me i vazhduar të studimet e tjera në nivele më të larta. Fatkeqësisht ndoshta që këto nxënës janë pak a shumë të diskriminuar në aspektin e regjistrimit në nivelet më të larta, në fakultetet përkatëse, për faktin sepse kanë deficit në lëndët, sidomos në lëndët që cilat janë bazë në testin pranues. Mirë po, sidomos shqetësuesës që testi pranues, lëndët bazë i ka lëndët e biologjisë dhe lëndët e kimisë. E këto lëndë janë ndër lëndët më deficitare të cilat ne i kemi në nivel të plan programit në të gjitha drejtimet të cilat i ka shkolla mesme mjekësisë. Për klasën e 10, për disa drejtime, vitin e kaluar i kemi pasur 2 orë mësimore në javë, për disa klasë të tjera vetëm 1, nërsa për klasët e 11 dhe 12 është vetëm nga 1 orë mësimore në javë, që është me krahasuar me gjimnazet natyrore është një deficit jashtëzakonisht i madh në plan program. I shqetësuar jo pak, po tejmose. Kur them jo pak, po tejmose, kjo nënkupton se buxheti i fëmijëve na intereson gjatë shumë, na intereson edhe përgatitja e fëmijëve, por nëse krahasojmë kurrikulën, do thotë ka dallim të madh. Nxënësit që përfundojnë shkollat e mesme të mjekësisë janë më të përgatitur në krahasim me nxënësit e tjerë. Mirë po që është evidente se mungon, domethënë, numri i orëve ose
se në kurikulat e tyne nuk është shumë e theksuar e lënë si kimia dhe biologia dhe me atë sa kum po, në treg, dhe me thonë, ekzistojnë edhe shumë kurse të cilat këta nxënës për të pranu në pastaj në fakultetin e mjekësisë, shkojnë dhe ndjekun këto kurse si plotësim për shkak se një gjë të tillë nuk e kanë marrë gjatë shkollës mesme. Nxënësit e kësaj shkolle thonë se nëse nuk pranohen në fakultetin e mjekësisë, atëherë do të detyrohen të drejtohen në sektorin privat, çka për ta studimet ka një kosto financiare, shpesht e papërballueshme. Na e dim që shkolla e mesme mjekësisë ofron kushtet mjaft mira për me u punësu, po normalisht na nuk është ambicie jona për me qenë me shkollim vetëm të shkollës mesme. Na dëshirojmë vazhdu shkollimin e fakultetit në këtë rast, po nëse nuk mund të pranohem në fakultetin e mjekësisë, shpresoj që kjo nuk ndodh as mua dhe as kolegëve të mi se kemi pra dhe aspirata të larta në këtë drejtim, atëherë neve na duhet të sigurojmë një shkollim në kolegjet private. Është ajo që të mbijte gjithmonë peng, se e ke pas një ëndër edhe për mos me u realizu për e këtyne komplikimeve të vogla edhe gabimeve që du të me u përmirësu prej diku që nuk varet prej teje. E gjithmonë ka me të mbejt pengë që nuk e ke vazhdu, po mundet nashta dhe me ndru komplet perspektiva me po që po dënë me shku me një drejtim tjetër, sepse je shgënyu prej andrës që e ke posa dhe që s'ke mujtë me realizu, nuk e mujtë me vazhdu, dikur edhe heqin dorë, provën një vjetë, provën dy vjetë, edhe kalën koha nuk ni nuk kemi kohë me humbë duke pritë me u pranu në fakultet mjekësisë, po më ndej qajna e imponan që me ndru komplet drejtime dhe interesim. Në drejtorinë e shkollës së mesme të mjekësisë, thonë se ata disa herë kanë bërë kërkesa për shtimin e këtyre orëve në plan programin e tyre. Kërkesat thonë se çdo herë i kanë bërë gjatë takimeve që kanë pasur me drejtuesit e arsimit në vend. Kemi diskutuar në kuptimin jo të kërkesave me shkrem ose formale që duhej paraqit, por ne vazhdueshëm në çdo konferencë ose çdo takim e kemi potencuar se nxënësit tonë pak a shumë hendikepohen në regjistrimin në fakultetin e mjekësisë. Kur them hendikepohen, problem ekziston fondi i orëve i cili është i vogël krahasu me gjimnazët për kimi dhe biologji, e njëkohësisht edhe problematikë është testi i maturës për shkak se fondi është i dallueshëm me gjimnazët, a kriteret janë të njëjta në testin e maturës. Në librin e planit zhvillimor që ne po themi, si ekip e kemi të vizioni ku paraqesim se këta nxënës pasi vinë elitë nuk guxojnë të mendohet që vetëm të dalin në tregun e punës, por në fakt ne synojmë që këtyre t'ju hapen mundësitë për studim, për ta lehtësu punën e tyre në regjistrim fakultet, mendoj që është arsyeshme kërkesa që të rritet fundi i orëve për lëndën e kimisë dhe biologjisë, për arsye se këta do të ishin edhe më kompetent, edhe do t'i pasuronin edhe matutë e njohuritë rreth këtyre lëndëve që janë bazike për hapat të mëtejshëm gjatë shkollimit të tyre në studimet e larta. Se nëse dyfishohet fundi i orëve për kimi dhe biologji, do t'jep, dhe më thoni, një impot shtesë për me të regu një rezultat më të mirë atje. Në test maturës nuk janë dhe të në këto dy lëndë për nxënësit e shkollat mjekësisë, dhe mund janë dhe lëndë të tjera, për këto e kanë një peshë të caktune në rezultatin final që ata arrinë. Përkundër vështërsive për pranimin e fakultetin e mjekësisë, njohësit e arsimit thonë se ata nxënës që arrin të pranohen janë ndër më të dalluarit në atë fakultet. Konkurenca është e jashtëzakonshme në fakultetin e mjekësisë, domethënë edhe kryesisht tendenca është e nxënësve elitarë të shkojnë atje për shkak të kompleksitetit që ka studimi, për shkak të vështërsisë për përfunduar studimet e mjekësisë. Ekziston, mund të ketë një unë personalisht besoj që nxënës që vinë nga shkollat e mesme të mjekësisë, unë mendoj që janë më të përgatitur në krahasim me nxënësit e shkollave, nga nxënësit që vinë nga gjimnazet.
Mirë po që në disa raste ata penalizohen për shkak nështë atë testit maturës, cili është i pregaditun jo enkas veç për shkollat e mesmit mjekësis, ku kanë lëndë edhe tjera që përfshia në test, e cilet mund të mos me arrit nështë anje rezultat të mjaftushëm. Po që nëse do të kishim krahasu me nëzëns shkollat e tjera, me mendoj që një bazë matë madhe edhe matë pregaditun janë nëzëns që vinë nga shkollat e mesmit mjekësis. Po, pikrisht për nxënësve kemi kuptuar që ata në momentin që pranohen në fakultetin e mjekësisë performojnë më mirë në lëndët që fakulteti i mjekësisë përmban, sidomos anatominë dhe çështjet e tjera që i mësojnë gjatë shkollimit të mesëm, por ata kanë pak njohuri rreth biologjisë dhe kimisë që përmendëm dhe detyrohen që me xhepin e tyre para pranimit, para testit pranues që është në fakultetin e mjekësisë, të ndjekin kurse private ose forma të tjera të përditësimit të njohurive që aty ju ka munguar, edhe konsideroj se kjo është një padrejtësi që bëhet këtyre nxënësve. Dhe mendoj se mekanizma shtetëror duhet të aktivizohen dhe të bëjnë kurrikula dhe programe lëndore specifike vetëm për fakultetin, vetëm për shkollat e mjekësisë profesionale, për shkak që janë raste shumë specifike. Edhe në Ministrinë e Arsimit, thonë se nxënësit e këtij niveli janë më afër atyre së fushës studimore në mjekësi. Të diplomuarit në arsimin dhe aftësimin profesional kanë përparësi në tregun e punës në radhë të parë, por nëse ata kanë arritur suksesin e dur dhe dëshirojnë të vijojnë shkollimin e më tejmë, apo kanë ambicie për studimet e larta, mund të konkurojnë të barabart me të tjerët që vijnë nga shkollat e përgjithshme. Nxënësit nga AAP, drejtimi mjekësi, është e prishme të jenë më afër natyrës së fushës së studimeve në mjekësi në raport me kolegët jashtë AAP-s, për shkak të profilit nga shkolla e mesme. Njëjtë mendojnë edhe në Institutin Pedagogjik të Kosovës. Sipas tyre, këto lëndë që ofrojnë më shumë përparësi në pranim në fakultetin e mjekësisë, nuk është që janë prioritet gjatë studimeve në fakultetin e mjekësisë. Pra, e kanë në vitin e parë një lëndë nga kimia dhe biologjia, ndërsa në vitin e parë dhe dytë mund të zgjidhen lëndë zgjedhore. Pra, në anën tjetër, në test për pranim, në test të maturës dhe në test për pranim në fakultet mjekësisë, ka shumë pyetje ose ka një numër të konsiderueshëm të pyetjeve nga lënda e kimisë dhe biologjisë, a në anën tjetër në fakultet të mjekësisë kur regjistrohen atë lëndë mësojnë veç një vit. Pra, në anën tjetër kërkojnë për pranim, akne duhet ndoshta shumë pak jo duhet, gjersa nuk e mësojnë 3 vite, 4 vite, 5 vite. Disa semestra, apo nësojnë një semestra, apo dy semestra, pra shijet që pak ju duhet, pak ju vynë. A nënën tjetër, thash, me konsultimet, me bashkëpresedimet që kemi pos me profesorën universitar, ata e thojnë shumë qartë që nxënësat që kanë kryu shkollën e mesme të mjekësisë janë më të përgatitur të lëndët profesionale për fakultet dhe kanë një bazë mirë dhe shumë më shpejt, shumë më lehtë mund të japin edhe provimet dhe mund të tregojnë rezultate shumë më të mira se ata nxënës që vinë nga shkollat nga gjimnazet të ndryshme. Mungesa e njohurive për orientim në karrierë, sipas njohësve të arsimit, nxënësve ju shkakton probleme të tilla që ata ballafaqohen, pastaj me probleme së rezultati për zgjedhjeve që kanë bërë kur kanë regjistruar shkollimin e mesëm. Te ne nuk ekziston një sistem i mirëfillt i orientimit edhe këshillimit në karrierë, edhe pse ka pas tendenca se kjo të zhvillohet, dhe me thonë, disa shkolla kanë kriju qendrat e veta për orientim karrierë, kryesisht në shkollat mesme, ndërsa të pjesa e shkollave të mesme të ulta mbulohet me disa lëndë. Mendoj që një rol të madh luan edhe familja, dhe me thonë, edhe mungon informacion edhe tek familjet, se si ti orientoj fëmijën e vetë. Nëse do duhet të kesh një informacion më të plot rreth profesioneve. Te na mungon këshillimi dhe orientimi profesional për fëmijët tonë që do duhet të fillojnë qysh në klasën e 6 dhe në klasën e 9 poshtë po fëmijët do të jeshin nxënësi, do të jeshin të vetëdijshëm që e morin përsipër një risk nëse regjistrohen shkollën e mesme të mjekësisë, për arsye se jo të gjithë do të kenë hapësirë nesër pas përfundimit të klasës së 12 të regjistrohen në profile të caktuara, në drejtime të caktuara në fakultetin e mjekësisë.
Pavarësisht, cili drejtim, a është medicin, a është ndërtimtaria, po elektroteknika, bujtësi, shkollat profesionale e kanë për qëllim parësisht me përgatit kuadra për tregun e punës. Por jo vetëm, këta persona, nxënësit që e kryjnë shkollën profesionale, mund të dalin persona të shkartë, me kompetenca, me kryjnë do një detyr, konkretisht të shkolla e medicinës, në ndonjë detyrë në sektorin e mjekësisë. A është infermieri, a është cilat profile i kanë atje, stomatologji apo mjekësi e përgjithshme. Nëse dojnë, ata mund të vazhdojnë edhe studime për mjek, që është edhe përparësi e tyre, por duhet të nënshtrohen provimit pranus në mjekësi. Provim pranus, sa kam unë informata, hynë të barabartë të gjithë nxënësit e arsimit parauniversitar. Deri sa masht të rishikoj kurikulin e mësimit në fushat profesionale, nxënësit e shkollave të mesme mjekësore do të vazhdojnë ndjekjen e kurseve private për t'u aftësuar në lëndët shkencore, me qëllim të regjistrimit në fakultetin e mjekësisë.